Novello naran të kohës e ropis, për hape ditim tarzan i liris, për hape fjehona e arbet legendari, e trimit të detar, bacat e mja shari. Time e alzoj, dhe shumë të respektuar familjarë të dëshmorëve, veteran, invalid, luftëtar të liris, përfaqësues institucional, pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës. Të gjithë ju të pranishëm, faleminderit që keni ardhur sot në këtë ditë vape për të ndarë me ne 25 vjetorin e përfundimit të misionit të Radios Kosova e Lirë pas 6 muaj transmetim. Pra, ky është shënimi 25 vjetorit jubilar të kryerjes së misionit informativ historik të Radios Kosova e Lirë gjatë luftës së UÇK-s dhe në vazhdim 25 vite të transmetimit të programit të saj në Kosovën e Lirë dhe të Pavarur. Në fillim, ju kërkoj disa çaste heshtjeje përkujtuese për të gjithë dëshmorët e rënë anë kënd trojeve shqiptare. Lavdi. Lavdi. Për vjetorët na reflektojnë momentet e ndodhite e caktuara që kanë ndodhur dhe kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në ngjarjet e caktuara të së kaluarës individuale dhe kolektive, me qëllim që të kujtojmë ku kemi qenë, ku jemi, ku synojmë të arrijmë. Gjysmën e jetës së deri tanishme e kam lidhur ngushtë me Radion Kosova e Lirë, andaj edhe kam emocione të veçanta në këtë ditë. Në këtë përvjetor jubilar për shkaqet të kuptueshme. Është i hidhur fakti se sot mungon drejtori Radios Kosova e Lirë për shkaqe shëndetësore. Është shqetësues fakti që përpjekjet e një grupi prej ish 5 pjesëtarëve të radios, 2-3 nga stafi dhe bashkëpunëtor, nga 32 sa kemi qenë gjatë luftës, të ndahet duke u veçuajtur staf i luftës, i cili ka shprehur qëllim që mjetët dhe pajisjet të këtij muzeu ku jeni tash, ku transmetojmë ne aktualisht program 24 orë, të zhvendosen në Muzeun e Kosovës pa asnjë paralajmërim, pa marrëveshje paraprake me drejtorinë, por në mënyrë arbitrare, duke njohur veten si staf vetëm 21 qershor 1999, duke ignoruar drejtorinë e radios dhe punën e pandërprer 25 vjeçare. Arbitrariteti tillë ka shkaktuar indignat të veçantë me që 5 këta stafiste din cila është gjendja shëndetësore e drejtorit të radios Kosova e Lirë dhe në vend të shprejjes për keqardje që formale veprojnë me arrogancë pa përgjegjësi, por koha do t'i zbartë të gjitha. Ky përvjetor na vendison më shumë se jeta për dikë është luftë e pandërprerë, se për të jetuar e mbjetuar duhet durim, qëndresë, vetëpërmbajtje, respekt njerëzor, jo arrogancë, mujshari,
injorim, arbitraritet partijak, grupor, sepse e drejta edhe më non, por nuk harron, sepse nuk thuhet kot se gjithë se cili njeri është i detyruar të shërbeja dheu të ti pa shpërblim, por nuk është për të qërtuar a i cili është i detyruar të shërbeja dheu dhe detyrimisht të shërbëlehet. Por nuk ka gjë më të poshtër se sa të dëmtosh një vlerë kombëtare për interesa personale apo grupore. Atyre që kërkuan nga Muzeu i Kosovës të marrin këtu teknikën dhe pajisjet e kohës së luftës dhe t'i vendosin ambientet e veta, ju themi ja ku janë të gjitha mjetet, pajisjet e muzeut, këtu do t'jenë, sepse këtu është shkruar me gjak historia, sepse kjo objekt u ndërtua nga UÇK, TMK, modest i vogël, por i veçantë nga përmbajtja, sepse lufta dhe sakrifica bëri që këtu në këtë vend të mos pi kafen si kur kishte premtuar kriminelli Sheshel më 27 mars 1999, kur na kishin bombarduar aeroplanet e Miloševićit, por as të mos ndërtoj stadionin më të madh në Ballkan, si kur kishte paralajmruar kriminelli serb Ojdanić. Jetoj me shpresë se në fund do të vi një brez zyrtarësh e qeveritarësh, se do të marri në përkraje institucionale këtë vlerë madhore të luftës e ushtrisë së lirimtare të Kosovës. Me këtë rast, falenderojmë gjithë ata që na kanë ndihmuar gjatë luftës, në veçanti familjen e Aslan Berishës dhe gjithë të tjerat. Po ashtu falenderojmë të gjithë ata që na kanë ndihmuar, na kanë përkrahur 25 vjet e shumica nga ata syrësh jeni sot këtu. Faleminderit nga zemra. Të nderuar dhe shumë të respektuar pjesëmarrës, duke qenë se Radio Kosova e Lirë ka vepruar dhe ka transmetuar në zonën operative të Pashtrikut, ftojmë për fillim zëvendës komandantin, një kohë komandant i kësaj zone, e prorin e lartë të UÇK-s, zotrin Sadik Halitjaha. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar bashkëluftëtarë, bashkëluftëtare, i nderuar stafi i Radios Kosova e Lirë, shumë të nderuara familjet e dëshmorëve invalid të luftës, sot jemi këtu në këtë ngjarje të rëndësishme të një qerek shekulli, me datën të cilën e përfundoi misionin e luftës Radio Kosova e Lirë, ndërsa ajo mbet dhe vazhdon në misionin kombëtar, edhe sot edhe ton jetën do ta kemi inshallah përjetshëm. Kur jemi në kësë ngjarje, nuk mund të mos e kujtojmë drejtorin Ahmet Qirici, cili ka drejtuar, ka organizuar dhe ka përpiluar lajmet, ka qenë i angazhuar kryesisht dhe përgjegjësi kryesor i Radios Kosova e Lirë. S'mund të mos e kujtojmë edhe Kosova Presin, po s'mund të mos i kujtojmë ata që urdhëruan për të bo Radio Kosova e Lirë. Pra ishte shtabi përgjithshëm që morë vendim në nëndorë të vitit 1998 për ta themeluar këtë medium për luftën Kosovën e Lirë dhe Kosova Presin. Kjo u arrit me 4 janar 1999 dhe vazhdoi deri në fund të luftës, siç e vazhdon edhe sot, derisa të ketë shqiptarë mbi dhe. Nuk mund t'i harrojmë edhe s'mund të mos i kujtojmë shumë dëshmorë që ranë në mbrojtje të këti institucioni, të këtyne vlerave, këtyne aseteve kombëtare, të shtabit përgjithshëm, Kosovën e Lirë, Kosova Presin, dhe gjithë institucionet dhe strukturat që ishin në këto muaje të Berishës, tu në Kleçk, në Divljak, në Krojmir, në gjithë zonën operative të Pashtrikut. Jo rasisht shtabi përgjithshëm, jo rasisht Kosova e Lirë, jo vetëm si pozicion gjeografik ishte këtu, po ishte edhe mbrojtja ma sigurt që ishte brigada 121 e komanduar nga komandant Haxhi Shala, tani padrejtisht ndodhet në Hagë. Ishte këtu nisia speciale Arbri e komanduar nga profesor Ajvaz Berisha, që tani e kemë këtu shfrytëzuarin ta përshëndes. Dhe t'ju përshëndes të gjithëve, po më lejoni që me emna nuk mundem të gjithë, se të gjithë keni respektin maksimal të kun, vetë fakti që keni arë në këtë datë të rëndësishme dhe të veçantë këtu në Berishë, në këtë vapë kaq të madhe, në këtë evenoment, në këtë ngjarje të sodit. Prandaj, ata që mendojnë se mund tjetërsohet historia, është vonë për ata. Ata mund të tjetërsojnë vetën dhe të jenë anti-histori.
ata nuk mund të jenë historia, po jenë anti-historia. Prandaj, duhet vazhdojmë të përkrahim këtë institucion, këtë medium, e jo ta lëm në vendin e 30, po të jetë në vendin e parë, të dytë, apo të tretë. Të gjitha këto qeveri që ishin deri më sot, është e turshme se si e kemi lënë pa kur farë mbrojtje, pa kur farë përkraje, pa kur farë financa, a që ma keqë, edhe frekvencat i kanë pas të ndaluara nga unë miku, nga Oleksi. Tani me frekvenca jemi mjaftë mirë, po përkraje nuk pa deri tash, tash se fund mi kjo qeveri për mdoket e ka zgjatë dorën edhe të përqarjes. Kjo është shumë keqë. Kjo është keqë mesin tonë. Ne jemi këtu të gjithë që kemi dergjak, nëse jo prej trupit tonë, nga trupi shokve tonë, asë një luftetari u që kësë nuk ka meti pa përgjakur gjatë kërë kësaj lufte të lavdishme. Prandaj, kur përmendet ushtria shërimtare e Kosovës, kur përmendet asetet e saja, përmendet vlerat, si që është kjo vlerë e veçantë, se pa Radion Kosova Lirë u që këja kështë qenë pagoj. Zëri u që kësë ishte Radio Kosova Lirë e cila i demantoj të gjitha shpifjet e radiove, televizionet, armike, edhe ato shqipfolse që ishin në favor të armikut. E vetëmja ishte ajo reale që paraqiti betejat, që ngriti moralin të ushtarë të ushtrisë lirëtare të Kosovës, edhe sot e bënd të njëjtën punë që ngrit moralin të familjet të dëshmorëve, përkujton dëshmorët, përkujton vlerat e luftës, përkujton ngjarjet, betejat, kështu që ne duhet jemi të gjithë krenar edhe jemi krenar me Radion Kosova Lirë, me stafin e saj, me Ahmet Qëriqin në krye. Shfrytëzoj rastin ta përshëndesh Bacenabet, e di se mund na përcjell edhe në televizionit, kamerave, po duhet i përshëndesh edhe shok tonë, të cilët janë në Hagë padrejtisht, të cilët kanë qenë drejtus të institucionit më përgjegjë, kulminant, të shtabit të përgjeshëm të UÇK-s, atje ku janë, i përshëndesëm, i urojmë shëndet dhe thrasëm, apelojmë, kërkojmë me çdo kusht që të vijnë sa më parë të kthehen në vendin ata që meritojnë në Kosovën e Lirë. Se liria pa shirimtar nuk ka kuptim. Prandaj, të gjithë ata që mendojnë se lirin ja usollit i kush Lejleku apo kush tjetër, ata kanë gabim se vetë nuk e kanë meritu këtë liri, për fat jetojnë me neve në liri, ne nuk jemi kundër tyne, por në të nalonë në rahat në rrugën tonë, mos në pengojnë, mos në i dëmtojnë historinë, mos në i dëmtojnë të kaluarën, mos në i ullin kënarinë, mos në i umbin identitetin, mos në morën në përkom, se për ndryshe ne jemi ata që ishëm, dhe këtë vendim, kur është morë për me u vendosë radio këtu, ka morë shtabi për gjithshëm. Ne nuk jemi të nda merita, kush ka merita ma shumë, kush ma pak. Ashtë ardhe radio prej Kumanovës, ata kanë merita që kanë bajt shpinë dhe kanë reziku jetën. Ashtë vendos në bunker, kanë merita ata që kanë nejtë në bunker dhe kanë duru krejt granotat edhe raketat e poshtusit, kanë merita shumë ma shumë ata që rohen duke e mbrojt. Jenë dëshmort në mbrojtje të kësajt të filim prilit, e të fund marsit. Jenë dëshmort edhe korespondentët që jepnin lajme dhe rrezikonin jetën e tyre për ta shpalosur të vërtetën para popullit dhe para botës. Prandaj kjo mund të hiqet edhe mund të jetërsohet vetëm me vullnetin e ushtrisë lirëtare të Kosovës. Ne jemi gjallë, ne nuk kemi vdekur dhe nuk lejojmë në nëpërkombër as në emër të muzeut, as çfarë do jemi tjetër qeveritar apo drejt, sepse këto janë shenja të paprekshme dhe janë vlerat e paprekshme. Këto duhet i respektojnë të gjithë. Nëse duhet shtetit vendor të ndihmoj Radion Kosova Lirë, të ngrit në nivelin 2, 3, 4, jo të lënë në nivelin e 30, të ngrit frekvencat, të financoj, jo të bëj përqarje. Prandaj thras për unitet, thras që stafi i Kosovës Lirë të mos demoralizohet, të vazhdoj ashtu si që është, të gjithë jemi me ta, të gjithë jemi bashkë, të gjithë kemi që dejnë fut misionin tonë për një bashkim kombëtar. Faleminderit. Faleminderit, të nderuar gjeneral, për këto fjalë kuptim plota.
Duke qenë se Radio Kosova e Lirë ka transmituar program në zonat në kontrol të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova të zonës operative të Pashprikut, ftojmë para jush kolonelin në pension të UÇK-s TMK-s Elez Durmishi. Shumë të respektuara familjet e dëshmorëve, invalid, veteran të luftës së ushtrisë shërimtare dhe fitimtare të Kosovës. Mirë se keni ardhur këtu në shtëpinë muze në 25 vjetorin e kryes të misionit informativ historik të Radios Kosova e Lirë. Gjatë luftës së UÇK-s dhe vazhdimin për 25 vjet të transmitimit të pogromit të saj në Kosovën e Lirë dhe të Pavarur. Fillimisht, në emrin tim dhe të gjithë juve, përshëndesim drejtuesin e radios, profesora Mesiriqi, i cili për shkaqe shëndetësore nuk është i pranueshëm fizikisht në mesin tonë. Në këtë rast, përshëndesim edhe krerët e UÇK-s, që padrejtisht janë akuzuar dhe ende po mbohen në arrest të gjykatës speciale, në Hagë. Bashkëluftëtarët dhe epërët tonë, Jakub Krasniqi, Hashim Thaqi, Kadri Veseli, Recep Selimi, të cilët edhe kishin krijuar kushte dhe kishin marrë vendimin për themelimin e radios dhe të agjencisë qysh në nëntor të vitit 1998. Nga ky mes, angazhimi e zëdhënësit të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s Jakub Krasniqi, i cili ishte edhe i ideatori i parë themelimit të institucioneve informative të luftës, ka qenë meritor dhe pa i zëvendësueshëm, andaj edhe përshëndesin për zemërsisht. Dua të ju përkujtoj se për ruajtjen e pozicionit të luftës, nga ku transmeton të program kjo radio, ka në rënë dëshmorë 13 dëshmorë, 3 nga ata edhe reporterë të luftës, të gjithë u qoftë nderë dhe lavdi. Të nderuar pjesëmarrës, 25 vjetë më parë nga bunkeri në majën e Pallanikut, pikrisht më 21 qershorë të vitin 1999, u dha lajmi dëbimit, tërheqës për përfundimtare dhe të përjeshme të regjimi sërb nga truje tona. Ndërso Radio Kosova e Lirë kishte krye misionin dhe kishte mbajtur premtimin e paralajmuar simbolik me sintagmën më të aspiruar e më të dashur të kohës ju flet Kosova e Lirë. Misioni i 25 vjeçar i kësaj radio, e cila gjatë luftës edhe ajohon krisma të armëve qërimtare të krye komandantit të parë të UÇK-s, Adem Shaban Jashari, dhe të gjithë luftëtarët e lirisë, e pas luftës u vunë në mbrojtje të lirave të saj, të ndiqimit dhe jashtëshkrimit të biografive të dëshmorëve e erojve, e të ruajtjes së vlerave kombëtare përgjithsisht në këtë programin e saj. Sot ndodhemi këtu jo vetëm për të thurë himne e lavdi, edhe pse ato nuk mund të anashkalohen, por për të përkujtuar një ngjarje me rëndësi kombëtare të informimit në Kosovën e Lirë nga gjaku i dëshmorëve e martirëve dhe luftës ndihmëse së NATO-s kundër regjimit vrasës të Miloševićit. Dua t'ju njoftoj me këtë rast se stafi i parë i radios dhe agjencisë ishte vendosur në fshatin Krojmir, në shtëpinë e Ale dhe Mediçeriqit, ku edhe ishin bërë të gjitha përgatitjet paraprake. Nuk do të flasim për meritat e gjithsesilit, sepse shumë nga ato dihen, po dua të veçoj faktin se në kushte rrethana të luftës, ndërmbrojtje e sigurisë dhe ndihmës konkrete fizike të stabit ishte Toga Berisha në krye me komandantin Fadil Berisha. Vojtje ardhjen e përditshme në realizionin Krojmi e Berisha dhe anasjelltas i kanë kryer luftëtarët e batalionit Rushdi Salihu të brigadës 121 Kumanova, ku ishte sektuar për siguri dhe vëzitje Ali Gashin nga Pjetërshtica, i njohur gjatë luftës si Ali Mullini. Një kujdes të veçantë për stafin kanë treguar edhe luftëtarët e lirisë Syl Qerishi, Sejdi Elezi, komandanti i logjistikës Idris Hyseni e jo pak të tjerë. Sot në këtë përvjetor jubilar, në 25 vjetorin e kryes e misionit informativ historik të Radios Kosova e Lirë, pozita e këtij mediumi vazhdon të mos merret në mbrojtje institucionale, por edhe për më keq, për interesa grupeve dhe me qëllime të saktuara, dy anëtarë të stafit gjatë luftës, e tre bashkëpunëtorë të tyre, kanë themeluar të ashtu quhet staf të luftës, me qëllime që janë bërë publike
dhe që kanë shkaktuar pasojë, por dhe indignohet në radios Kosova Lirë. Dhe të bashkëlëftarëve, reporterëve dhe gazetarëve të kohës së luftës dhe pas luftës, si dhe mira dëgjuesve e simpatizuesve të saj. Dikush nga ky staf i luftës, apo e ndjeni i pa informuar sa duhet, mund të më pyesë se çka kam të bëj unë me radion, andaj edhe po i përgjigjem. E kemi ndihmuar stafin e radios gjatë dhe pas luftës, jo për hir të drejtorit, apo të ndonjë kohë të caktuar, po në radhë të parë për vlerën informative të saj dhe me qëllim të mos lejojmë të shuhet ky zë i lirisë dhe i fitores së luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ky objekt këtu, shtëpia muze, u ndërtua nga UÇK të MK-ja, nga pjesëtarët të brigadës 313 Ismet Jashari Kumanova, dhe është modest nga pamja, por e veçantë nga vlera dhe përmbajtja e saj. Andaj e ndihemi të indignuar paksa dhe të mdhefosur kur dikush kërkon të shuhet ky muze dhe teknika e pajisje të dërgohet në muzeun e Kosovës, duke injoruar drejtuarin e radios, madje pa asnjë lajmërim paraprak, duke e ditur se drejtori Ahmet Qeliçi po përballaqet me një sëmundje të rëndë. Përfund, Radio Kosova Lirë ka qenë, është dhe të mbetet për jetë e mute, si vlerë e luftës dhe e pasës në vendin tonë. Andaj, ata që pretendojnë të ndojnë, të soptojnë, për interesa politike apo përfitime grupore, o boj me dje se kjo shtëpi muze, këtu vend të rezi e baliqit, të moja Pallanikut, pastaj Selia apo në Kryemirë, Selia qendrore në Prishtinë, janë të një tërsi e cila nuk mund të tërsohet, të ndohet, asë të cëptohet, se pas tekëve të individet të saktuar, cilët do që ufshin ata, jo falëndëroj të gjithve. Në mesin ton ndodhet edhe Gjenerali Lahi Ibrahimaj nga zona operative e Dukagjinit, i cili sot ka paraparë të ndarë një mirë njohje për drejtorin e radios Kosova e Lirë, profesor Ahmet Qeliçin. Urdhëroni, Gjenerali. Dhe munges të babit, mirë njohjen po e pranojon. Të ndërruar të praneshëm, familit të dëshmorëve, veteranë invalid, bashkëluftarë, gjithë ju të praneshmit, edhe një pjesë që nuk janë këtu për shkaqe, sukur edhe drejtuarja me qëri që një pjesë në burqë, gjithë për shëndetje. Me qenë se jem njerën nga themelus të radios, dhe për duke se dhe këtu jem i vetëni, kom në ndu që të ndaj një mirë një ojë në emën gjithë bashkëluftarë dhe bashkë themelusë për drejtuarin Ahmet Qeliçi dhe radion e Kosova Lirë me motën, për kontributin e dhënë në shkrimin e vendit dhe për promovimin e vlerave të luftës tashë 25 vite. Faleminderit. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta, ftojmë Xhavet Jasharin. E nderuar staf i Radios Kosova Lirë, general, komandant, deputet, gjithë ju të pranishëm, urime kjo ditë, i urojmë që drejtori i radios Kosova e Lirë të kaloj edhe këtë problem shëndetësor dhe ka nevoj në e vlera dhe të vazhdoj punën e matu tjeshme. Unë ju frasë për unitet, sepse lufta e lavdeshme ushtrisë shqiptare të Kosovës ishte unike dhe kishte një qëllim, si që kam pas edhe gjithë luftra dhe përpjekjet deri të kjo luft, lirin, qlirimin dhe bashkimin. Iftoj gjithë të rukëtojnë në këtë drejtim dhe gjdo kujt duhet të tregojmë se ato asetet të cilat kanë qenë dhe janë të luftës e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk mund të merren dhe nuk mund të preken ashtu si që mendon dikush. Me gjithatë, ne duhet të punojmë, të vazhdojmë dhe të realizojmë amanetin e dëshmorëve. Radio Kosova e Lirë është medium i përmasës kombëtare, me punën, me vlerën dhe gjithë ato që ka tregu dhe është duke e treguar në vazhdimësi, andaj i uroj suksese. Lavdi i tranëve për liri, nderë dhe respekt për gjithë juve të franishëm. Urime të franishëm.
Tani ftojmë kryetarin e veteranëve të komunës së Malishevës, Zotrin Metush Kryeziu. Të nderuar dhe shumë të respektuara familje të dëshmorëve, veteran dhe invalid të luftës shtirimtare, të nderuar general, komandon gjitha zonën operative, të nderuar ju të pranishëm. U tha edhe nga parafocit roli dhe rëndësia kësaj radios e dëshmon edhe sot me prezencën e gjithë general dhe gjitha zonën. Po 25 vjet liri, ku jemi si mediumi nësët, në disa mediume në qëmohet për qëmohet lera ose ishtim të atë Kosovës. Në parlamentin tonë, disa folin për vlerën e veteranit, disa kuzotohet me Beogradin për pensionin e veteranit. Andaj, mos në angusti, lena varfur e dvojtur, ta kalojmë edhe këtë pjesë të jetës. Lavdi të shmorve, nderë, e respekt për gjithë. Nga zona operative e shalës së Bajgorës, ftojmë zotrin Nexhat Dedia për një fjalë për shëndetse. Shëndetet e nderuar, nderuar familje të shmurve, veteran, invalid, të gjithë kontributës që kontributët për këtë ditë, edhe ju të brandeshëm. Kom derin sot jenë pjesë në këtë evenement që, të të bojtë, që është të mbojtë më 25 vjetori, i shurjes së misionit që është gjatë luftës Radio Kosova e Lirë, thirrja që është për unitet, është një thirrje që cila na takon gjithë që ta bëjmë edhe të mirë me to, ku folën shumë fjalë domthonë rreth kësajna, edhe ne kisha në pajtunë me ato që ta bëjmë atë thirrje domthonë gjithë për bashkim edhe për unitet, mos të na ndodhë që nga zemër butësia shpesher për shosin të ratë të kina kujdes, të kanë kujdes ata që me të po, për asyje se uniteti ka qenë gjatë luftës, ka qenë pas luftës, është edhe sot mos të krijojmë përçorje mes neve. Ju faleminderit për shkak të emocione, un falem. Faleminderit. Tani ftojmë para jush Fatmir Sopi. Të nderuar familjar të dëshmorëve, të nderuar invalid dhe veteran të luftës, të nderuar gjithë ju të pranishëm, të nderuar staf i Radios Kosovë e Lirë, kam derin që në emër të zonës operative të Llapit dhe sidomos në emër të brigadës 153 dhe gjithë luftëtarëve të saj, si një brigadë e cila ka vepru në kufi me Serbinë, Radio Kosova e Lirë ka qenë burim frymëzimi dhe motivim i luftëtarëve të lirisë që të vazhdojmë luftën derin në fitore. Nderë dhe respekt për të gjithë ata që dhanë kontribut për themelimin e këti mediumi kombëtar, e këti mediumi të luftës i cili e thash ishte burim frymëzimi dhe motivim i të gjithë luftarëve të lirisë. Nderë dhe respekt për gjithë stafin e sidomos për drejtorin e radios, profesorin Ahmet Qiliqin. Respekt për të gjithë luftën. Tani ftojmë komandantin e njësisë speciale, zotrin Ajvaz Berisha. Të nderuar familje të dëshmorëve, invalidë të luftës, i nderuar zoti Sadik Halitja Hazavans komandant, i nderuar ish deputet Nait Hasani dhe komandant dhe gjithë ju të pranishëm. Kam nderin, kënaqësinë dhe privilegjin që sot në 25 vjetor të shënimit të 25 vjetorit të Radios Kosova e Lirë, të cilën e ka themeluar profesor Ahmet Krasniqi, Ahmet Qiliqi, së bashku me shumë bashkëpunëtor. Profesor Ahmet Qiliqi është një zë i luftës së bashku me Radio Kosova në Lirë dhe stafin e tij. Ata kanë bërë një punë të shkëlqyer dhe sot është e turpshme që tentohet të ndahet nga Radio Kosova e Lirë një grup i caktuar për përfitime personale. I përshëndes edhe udhëhecit tonë të cilët gjinden padrejtësisht në Hagë dhe ju dëshiroj sa më shpejt lirimin e tyre. Lavdi gjithë dëshmorëve dhe të rendëve për lirinë e Kosovës. Faleminderit. Tani për një fjalë përshëndetse me ç'është VAP ftojmë edhe veprimtarin politik, të burgosurin politik, zotrin Nait Hasani. Përshëndetje për gjithë. Shëndetje për Lain,
Sadikun, Peratin, Ajvazin, Fatmirin, për gjithë juve që sot jeni këtu, të nderoni zërin e Kosovës lirë. Kosova e lirë ka qenë përpjekje dhe qëllim i ushtrisë lirëmtare të Kosovës dhe veprimet për të krijuar edhe mediumin si zë i ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Krijimi i mediumit ka qenë hapi më i duhur i kohës, i momentit për të prezentuar platformën, programin, luftën, betejat, angazhimet e ushtrisë lirëmtare të Kosovës pranë qytetarëve tanë, pranë bërësisë ndërkombëtare, edhe për të marrë vendimet dhe qëndrimet cilët i ka marrë shtabi i përgjithshëm i ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Në atë kohë, ne kemi qenë pjesë e burgjeve të servisë, kemi qenë pjesë e burgut Dubravës, edhe një zak ka ardhë edhe në mesin e burgut nga një radio, ku thot, ju vlet Kosova e lirë. Ky ka qenë edhe një motiv nga mërana, të burgosërve për të qëndruar, për të duruar, për të pasur një motiv për jetën, për të pasur një dashuri dhe një respekt për ata njerëz që luftojnë, që japin çdo gjë për qlirimin e Atdheut. Gjithë ata që kanë dhënë jetën, që kanë kontribuar, që kanë prur radio, që kanë mbështet, pavarësisht çfarë rrethane, respekt dhe nderim. Dëshmorët e kanë dhënë kontributin e vet me flijimin e tyre për liri. Të gjallët janë ata që kanë vazhduar luftën edhe kanë majtë mediumin, e kanë shtyp procesin përpara. Dhe 25 vjet nga dita e qlirimit, Kosova e lirë është akoma jep lajmët. Ju flet Kosova e lirë. Shokët tanë, bashkëluftarët tanë, të cilët kanë marrë vendim në atë ku me 4 janar 99 krijohet mediumi Kosova e lirë, Kosova e presë, agjencion që është lidh me gjithë agjencionet botërore të shpërndarjes së lajmit. Ata sot janë në procesin gjyqësor në Hag. Padrejtisht, me thashë them, me inat, me shpipje, me spionime, me çdo gjë. Po askush s'ka mund ta mshël gojen Kosovës lirë, askush s'ka mund ta mshël gojen, as me në ndalë neve në qëllimin tonë. Edhe njerë, respekt, nderim, angazhimit të vazhdushëm për 25 vjetë ju fletë Kosova lirë. Falënderit, lavdit e shumë. Në mesin tonë ndodhet edhe kryetari i Komunës së Deçanit, luftëtari i lirisë, zotëriu Bashkim Ramosaj, kryetar, folëtorja për juve. Falënderit. Përshëndetje për gjithë ju, familjarë dëshmorëve, invalid, veteran të ushtrisë qendrore të Kosovës. Përbona për ju, për stafin, për gëzime, urime që keni organizu këtë ditë, me të gjithë se pëndu këtë jo diçka e zakonshme dhe jo që është e kumprit. Me gjithë ta suksese, e kom thonë një takim tjetër, e shumë gjenerata kanë shkru kapitullin e lirisë të qërimin valit, mirë poshtë ushtria shërimtare e Kosovës, ajo që ka përmbyllë këtë kapitull. Dhe ky libër është i mbyllur tashmë. Ata që kanë pas fatin me ku pjesë e lirisë këtij vani, kanë më lexu prej dikuj, edhe prej brezave në vazhdimësi derisa ajo s'to ke botë. Në këtë kapitull, në këtë libër kapitull veçanë ka Radio Kosova Lirë për shkak të rëndësisë ka pas. Jemi në një proces krejt tjetër ku tash ka vanë për që ata që duhet me bërë shtetin më të mirë. Unë shpresoj që ka me pas gra burat të tivane që këtë shtetë kanë me bërë ashtu si që dojmë. Edhe një bashkohë murimit për shlirimin e njerëzve që e kanë themelu këtë ushtri dhe e kanë përmbyllë këtë kapitull të lirisë. Faleminderit për gjithë juve, sukses e urime.
Tani ftojmë luftëtarin e lirisë, Fatmir Shurdhaj, për një fjalë përshëndetëse. Përshëndetje të gjithëve, e kuptoj se jemi në temperatura shumë të lartë, në vaptu në majtë Berishës, por kemi qëndru edhe në kohat më të vështira, besoj që edhe fjalimi jemi nuk të tjeti gjatë. Përshëndes familje dëshmorve, invalid, veteran, general të luftës, e provër ushtarak, shoqata dalë nga lufta, bashkë luftetarë të ushtrisë shlirimtarë të Kosovës, ju që qytetarë të Berishës, ju që edhe atë njerës e mundin dhe gjaku në përlejnë e Kosovës. Radio Kosova Lirë është zëri kumbës i luftës shlirimtare, zëri i luftetarëve të lirisë. Unë do të rëfej pak si ka orë teknika, se për erë parë është orë në Kishnarek, nga Shaban Hoxha dhe një bashkëpëtori ti, të cilë nga ka dërguen Ismet Bezhiti, nga komandora. Dhe kemi dërguar me në gjatë, me komandant gjatën në shpijën e Recep Gegës. Aty e kam takuar Berat Luzhën, kështë burgusë e politikë dhe Martin Qunin. Dhe imi shkuar të Baci Jakob, ta shpojë thamë Baci Jakob, në shpijën e Sabit Zugit, ku ka qëndru drejtoria politike e shtabit përgjithshëm, dhe me Baci Jakob imi shku në Krejmer, në shtëpinë e Agjës Me, ku Baci Jakob ka bisedu bashkë me drejtorin e radios Ahmet Qiriqin, i cili momentalisht nuk qenë ka këtu përshka gjendës shëndësore, e përshëndes dhe kam shumë respekt për punën që kam pohaj me ekipin e ti këtu në Berish, që ka kërkuar fillimisht ushtarë të batalionit parë brigatës 121, dhe brigata 121 është ajo i cila ka mbrojt këtë Radio Kosovë në Lirë. Radio Kosovë Lirë është themelu me vendim të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shtrimtare të Kosovës dhe Kosova Presi. Ndërsa, kjo trev të ndëruar të pranishëm është një ndër trevat ku janë zhvilluar luftimet më të mëdha luftarake. Edhe kjo pjesë e brigadës 121, batalionit parë, ka qenë sulmuar nga gjitha anët, nga dy brigadat motorizuara të Serbisë dhe nga njësitë të elite që janë orë për njëshit për me pushtu Gradinën dhe Berishën dhe shtabin e përgjithshëm. Por, në mbrojtje të Radio Kosovës Lirë, Kosova Presit, shtabit përgjithshëm, spitalet ushtarak dhe ta të 5.000 banorëve të kanë qenë së të evidentuar nga shtabit civile, që janë orë këtu, kanë qenë luftëtarë të brigadës dhe të njësive tjera që janë kanë qenë mesin tonë brenda brigadës 121 Ismet Jashari. Njësiti diverzant Arbrej me komandant Dan Damin, Rëfke Mazdrejkon dhe njësiti diverzant antiterrorist i shtabit përgjithshëm kanë qenë në vijet e parë të frontit, por luftimet më tashme janë zhvillu të guri Gradinës, ku komandant Elmi Sopi, bashkë me luftarët e kompanisë të parë, kanë qëndru herë kesh dhe kanë luftuën në mjërë ma titanike. Por në këtë vend, është bëhu të pi andra e sheshelit me pikafe në malet Brishës. A i nga pa qu selam në atëko, por ushtarët e brigatës 121 dhe gjithë ushtarët tjerë që ishin balë, barierë dhe nuk lishin me lëviz asë një meter, nuk i kanë leju ato forësa speciale dhe i kanë mbrojt këtë vend dhe këtë teritar. Nësët në këtë 25 vjetor, më të vërtet jemi shumë prekur të emocionuar, sepse vlerat e luftës shumë janë degraduar. Ato më dje nuk parespektuar nësë nga institucionë shtetërore. Në mesin tonë, këtë 25 vjetor nuk janë njerëz kryesor të themelimit të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Njerëz kryesor të cilët e kanë kriju institucionet, edhe këtë Kosovën e Lirë, e kanë shpallë pavarësinë e Kosovës, kanë kriju institucionet demokratike dhe qeverisë në Kosovë, edhe kanë krijuar gjitha mekanizmat të sigurisë Kosovë, forcën e sigurisë që sot e kemi ushtrinë e Kosovës, policinë. Pra, krerët e UÇK-s, Hashim Thaçi, Katri Veseli, Recep Selimi, Jakub Krasnici, komandanti i brigadës Haji Shala dhe gjithë të tjerët që gjithë në padrejtësisht, këto padrejtësi janë shumë trana për neve si veteranë luftës. Por, ne e kemi kaluar atëherë të sfida shumë trana, do t'i kalojmë edhe tani. Edhe urej që luftët themelus të UÇK-s të kthehen faqebardh, si që kanë dalë faqebardh, në çdo betejë që e kanë pasë për balë, edhe ne së bashku të festojmë dhe fëmijëve tonë që të tregojmë historien drejt, e ta shujmë drejt historien. Mos ta shujmë sigur luftën e dytë botërore, po të se endë ka njerës të gjallë që në mesin tonë, endë ka njerës të cilët i kanë prejkë me dorë gjitha ato vlera, edhe kjo Radio Kosova Lirë që është sëtë tu, edhe Baci Ahmet që është sëtë ismurë dhe nuk është mesin tonë, edhe gjithë të tjerë që nuk janë mesin tonë, shumë veteranë dhe invalidë kanë vdekë pas luftës,
edhe ata janë një do të jenë pjesë e këtyre vlerave dhe do t'i kujtojmë çdo herë. Lavdi gjithë dëshmorëve të kombit, respekt e nder, respekt për gjithë burra dhe gratë molë Berishës që i kanë prit gjithë ata refugjat dhe ata ushtarë që kemi bashkë jetu këtu dhe kemi fituar lidhje bashku. Lavdi dëshmorëve, faleminderit. Ftojmë gazetarin e Radios Kosova Ilir Jeton Syla për të lexuar shkrimin e tij. Ju kërkoj ndjes, është vap, mundeni me lëviz pak në përhije. Mirë se keni ardhur në këtë ditë feste dhe kremte për ne dhe për ju. Sot dua të ndaj me ju disa fjalë mbi rutimin financiar të Radios Kosova Ilir gjatë 25 viteve të punës. Është një privilegj dhe nder të jemi së bashku në këtë përvjetor të rëndësishëm, ku reflektojmë mbi përpjekjet dhe arritjet tona të përbashkëta. Gjatë ti qëre shekli, Radio Kosova Lirë ka kaluar në për shumë sfida dhe suksese, duke ndërtuar një trashëgimi të fuqishme në fushën e medjave dhe informacionit të pavarur. Është e vështirë të përmbledhë në një fjalim të vetëm gjithë punën e palodhur në fushën e marketingut. Ky përkushtim dhe kjo punë e pandërprerë kanë qenë thelbësore për mbijetesën dhe zhvillimin financiar të radios sonë. Nëpërmjet strategjive të kujdesshme të marketingut, ne kemi arritur të sigurojmë fonde për të vazhduar punën dhe për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve që ofrojmë. Rritja jonë financiare ka qenë një proces gradual dhe i vështirë, por falë përkushtimit dhe kreativitetit të ekipit tonë, kemi arritur të kapërcejmë sfidat dhe të shëndrojmë vizionin tonë në realitet. Duke reflektuar mbi të kaluarën, ndihem krenar për atë që kemi arritur së bashku dhe jam i bindur se me përkushtimin e njëjtë, Radio Kosova e Lirë do të vazhdoj të rritet dhe të zhvillohet në vitet që vijnë. Fakti që kemi qëndruar në treg për 25 vite dëshmon qartë suksesin tonë në përballjen me konkurrencën ashpër mediale, si dhe me sfidat, intrigat dhe kurdisjet që kanë ardhur gjatë rrugës. Kjo periudhë ka qenë një dëshmi e qartë e përkushtimit dhe rezistencës sonë ndaj vështirësive dhe një arsye fort për të festuar arritjet tona të përbashkëta. Gjatë ti qëre shekli, kemi përballuar me dinitet dhe profesionalizëm ndryshime dinamike në industrinë e medias. Jemi përballur me sfidat e arzakonshme nga teknologjia që ndryshon me shpejtësi, të ndryshimet në preferencat e audiencës dhe presionet ekonomike. Duhet pranuar faktin se emri Radios Kosova Lirë dhe emri Profesor Ahmet Qëriqit, drejtusit të radios, që nga 4 janari vitit 1999 deri me sot, kanë qenë faktor kyç në ndërtimin e një reputacioni të respektuar dhe të mirë pritur në shumë firma reklamuse. Në ndrejtimin e tij të mençur dhe vizionar, Radio Kosova Lirë ka kriju një identitet të fuqishëm dhe të dallushëm në tregun mediatik. Ky imazh pozitiv na ka siguruar një mirëpritje të ngrohtë dhe një derë të hapur në shumicën e bashkëpunimeve tona. Firmat reklamuese dhe partnerët tanë e kanë vlerësuar integritetin dhe cilësinë e punës sonë, duke na besuar për të promovuar mesazhet dhe produktet e tyre. Ky besim reciprok ka qenë baza për ndërtimin e marrëdhënieve të qëndrueshme dhe të suksesshme me partnerët tanë, duke kontribuar në stabilitetin dhe zhvillimin financiar të Radios Kosova e Lirë. Në këto vite kemi ndërtuar një rrjet të gjerë bashkëpunëtorës dhe mbështetësish që kanë luajtur një rol të rëndësishëm në suksesin tonë të vazhdushëm. Mbështetja dhe besnikria e tyre kanë qenë jetike për përmbushjen e misionit tonë dhe për vazhdimin e përhapjes së vlerave tona. Në këtë përvjetor të rëndësishëm, do doja të shpreh mirënjohjen time të thellë për gjithë pronarët e firmave reklamuese, disa prej cilave na kanë mbështetur për më shumë se 20 vite. Këta partner të shmuar kanë luajtur një rol kyç në suksesin dhe zhvillimin e Radios Kosova e Lirë. Pa përkushtimin dhe besnikrinë e tyre, shumë nga projektet tona ambicioze nuk do të kishin qenë të munduara. Në shënimin e 20 vjetorit të themelimit të Radios Kosova e Lirë, profesor Ahmet Qëriqi pati nxjerrë në dritë librin e titulluar Zëri i Lirisë. Ky libër përmban të gjitha detajet e kontributit të donatorëve dhe bashkëpunëtorëve tonë të marketingut. Është një dokumentim i çmuar i historisë dhe përpjekjeve tona që tregon për kushtimin dhe mbështetjen që kemi marrë nga shumë individ ndër vite. Ky libër shërben si një testament për punën e palodhur dhe për bashkëpunimin frytëdhënës që ka karakterizuar rrugtimin tonë.
Faleminderit për mbështetjen tuaj të vazhdueshme dhe për besimin që keni treguar ndaj nesh. Së bashku do të vazhdojmë të punojmë për të arritur lartësi të reja dhe për të siguruar që zëri ynë të dëgjohet kudo dhe gjithmonë. Me mbështetjen e tuaj jemi të bindur se do të vazhdojmë të jemi një burim i rëndësishëm i informacionit dhe një zë i fuqishëm në segmentin mediatik të Kosovës dhe megjithëse. Ju faleminderit. Të nderuar të pranishëm, ju faleminderojmë nga zemra për ardhjen tuaj në këtë ditë vape. Faleminderit që qëndruat këtu në shtëpinë Moze, mund të hini të vizitoni. Këtu është edhe vetura e dëshmorit të lirisë Ibrahim Fejzullahu, që është ardhë teknika deri në një pjesë. Mesin tonë kemi edhe Shaqir Shaqirin nga Preshevë, po për shkak të kohës dhe temperaturat larta, në mirë kuptim, po e përmbyllim tani. Faleminderit shumë. Ju takofshim gëzime dhe në manifestime të tjera. Në vello në rat të kohës së robis, për hape ditim tar zan i liris, për hape tjehona e arbet legendari, e trimit tan dhe tar bacat e mja shari. Dime e hazar ditim antë e man, jehori fuqishëm ku do anë mor, ja ushë që këja ushë për nga një mesaj gjiri. Kosova lirë, me zër Shqipërije. Ju fletë Kosova lirë, ushtrije.